Më thamë diçka, po do duhet ta konfirmoj nëse ju keni djeni, sigurisht. Që mos bëjmë, mos ngrem analiza mbi fakte të pavërteta. Ajo që është raportuar publikisht, dhe po flasë për raportim publik, përfshirë televizionin ku punoj ABC, ka raportuar që zoti Basha është mbyllur 2 orë me zotin Berisha, ditë në shtunë. Ky është fakt i vërtet, si kurse është raportuar, apo është një fakt jo I fakti pavërtet, për të mos thënë fake news, sepse zoti Berisha është takuar me 10 persona të grupit parlamentar. Në ndjenjen tuaj, cila është? Ndjenia ime është ajo që tha dhe juve me çka kam lexuar në media, vetëm kaq, nuk kam. Vetëm kaq, nuk keni ndjeni. Okej. Atëherë po I lëm ata që më thonë që është fake news dhe po marrim jo, atë që është. Jo, mos jetë fake news, nuk ka unë nuk e shoh që dihet në fake news. Një argument ishte që lajmi doli për të tu thënë njerëzve, për të çuar njerëzve mesazhin që votoni për Lulizin Bashën sepse doktori pori me të dy orë në zyrën e tij. Kjo është një lloj atyre, edhe nëse lajmi është I vërtetë, ky efekt është prodhuar, kjo pasojë është prodhuar nga kjo? Unë mendoj që në këtë zgjedhje Lulizim Basha nuk ka pasur nevojë për aq më mirë që nëse nuk është fake news, është lajmi I vërtetë, sikurse ne kemi raportuar. Si interpretohet kjo? Nëse ju e lidhni me çështjen e problemit të zgjedhjeve, unë mendoj që në këtë zgjedhje Lulizim Basha nuk ka pasur nevojë për mbështetjen e Sali Berishës. Lulizim Basha ka pasur mbështetjen e Sali Berishës, dihet, ka pasur shumë fort në 2013. Absolutisht. E ka pasur edhe më pas, nëse kjo është një kontribut I mirë, apo I pa rezultat atere, I zotit Berisha për përdo. A do t'i prishte punë në 2021-in nëse Sali Berisha I dilte kundër? Sali Berisha I prish punë absolutisht çdo njeriu, nëse I del kundër sot brenda Partisë Demokratike. Përse Sali Berisha zgjodhi mos I dal kundër Lulzim Bashës, përderi sa Lulzim Basha fitoi bindshëm? Përderisa Lulzim, pra ndjek thjesht logjikën atyre që ju thoni. Po, kjo është pyetje për zotin Berisha, nuk është pyetje për mua, sepse nuk I ka dalë kundër. Unë di që nuk e ka dalë as pro as kundër. Kjo është e vërtetë në gjykimin tim. Okej. Në analizën time, nuk ka dalë as pro as kundër në këto zgjedhje dhe prandaj Lulzim Basha ka bërë këtë maskaradë zgjedhore që bëri. A shihni presioni nga ana e zotit Berisha kur thotë dhe deklaron që unë mund të rikthehem, domun kur mos tuaj kur, duke lënë të hapur rikthimin e tim Partinë Demokratike. Po, është një lloj presioni ndaj zotit Basha? Jo, nuk është ndaj zotit Basha, është një lloj presioni, le të themi thojza, apo shqetësimi. Unë e njoh mirë, paktën pretendoj që e njoh mirë, le të themi adresimin publik të zotit Berisha, sepse kam qenë bashkëpunëtor I ngushtë I afërt me të për shumë vitesh. Dhe ai nuk I ka kursyer në palozhet dhe vlerësimet për juve. Po, edhe një rast. Dhe unë I kam të tilla, dhe I ruaj të tilla absolutisht. Okej. Për zotin Berisha dhe I them këto çdo herë dhe I argumentoj. Po është një çështje tjetër, mos I kthehemi kësaj. Fakti ka të bëjë me mesazhin e zotit Berisha, është një mesazh jo për Lulzim Bashën drejt për drejt, por është për antarësinë e Partisë Demokratike. Dhe unë e kam kuptuar ashtu siç unë arrita ta kuptoj mesazhin e zotit Berisha, që Partia Demokratike është sot në ditë hallit dhe Po vazhduat kështu, unë jam gati të bëj edhe unë një sakrificë për ta nxjerrë Partinë Demokratike nga kjo pikë, nga kjo ditë e hallit të madh ku është. Unë jam thash pak më përpara. Tha dhe unë e shnova e kam, domethënë do ta mbaj këtë. Domethënë Partia Demokratike thonin me Bashën rrezikon humbjen e zgjedhjeve të ardhshme dhe po më thonin. Kjo është ky është një projeksion, kurse ajo që është fakt real, është fakti tjetër që unë thash që për herë të parë në historinë e saj Partia Demokratike mbetet 3 mandate në opozitë. 12 vjet në opozitë, ka qenë kur 12 vjet në opozitë. 97-a ju e dini se ç'psoi Partia Demokratike 97-ën. Dhe u ngrit nga hiri. Unë era de kontakt në atë kohë, kështu që. Po pra. Dhe domethënë në 97-ën Partia Demokratike nuk ekzistonte në 70% territorit të vendit. Dhe nuk shkonte dot, nuk hynte dot. Sali Berisha ko president, dhe nuk hynte dot. Do të jashtë tiranë. Po. Ama arriti që brenda 8 vitesh të vinte në pushtet. 2001-shi prap ishte një proces zgjedhor me manipulime me dhunë shumë të fortë. Unë kam qenë aktor I asaj fushate sepse isha drejtues I një strukture të rëndësishme në Partinë Demokratike dhe të Tiranës dhe në komisionin e zonës zakonisht me kandidatët që kishin bambin topin atë. E kam shumë kollaj ta menaxhoj bisedën kur jemi vetëm për veten me dikën, sesa kur janë shumë persona dhe nga eksperjenca kuptoj di që kur I ftuari shkon në të shkuarën, zakonisht nuk e bën për të ndriçuar të ardhmen apo për ta vendosur në kontekst. Duket sikur do t'i minjanohet pyetjes. Okej, okej. Un pyetjen e kam tek gjendja aktuale, pra për ta rimarr bisedën aty ku e lam. Cila është domethënë paralelizmi që doni të hiqni me atë që ndodhi në 97-ën dhe për 8 vjet erdhin pushtet me situatën aktuale?
Pra, e kemi tek, domethënë ju e keni thënë dhe një herë tjetër, pa aftësia totale e luzimbashës dhe mungesa totalisht e garancive që do të ndryshojë. E that këtu e keni thënë dhe herë tjetër që deklarata e Zotit Berisha për të rikthyer në kryet PD-s është mesazh I qartë se situata është shumë e rëndë dhe duhet ndryshuar. Pyetja që un kam është e drejtë për drejtë. Okay. Roli duke e ndjekur unë logjikën tuaj dhe duke e vendosur në kontekstin e 97-2005. Absolutisht. Cili është roli I mundshëm hipotetik eventuali Sali Berishës në këtë ndryshim të arshëm Partisë Demokratike. Mund të ketë një rol Sali Berisha për të luajtur? Unë mendoj që mund të ketë, sepse e di çfarë mund të ketë, të paktën gjenerimin e asaj që është baza dhe shtylla korrizore e partisë, sepse një parti e madhe, siç janë dy partitë kryesore në vend, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste Endri, nuk mund të vinë kurrë në pushtet vetëm me votat e elektoratit tyre historik tradicional. Sidomos po t'nisemi nga fakti ose nga një konstante historike që hiq ndoshta 92-shin ka më shumë votues të majtë se djathtë në Shqipëri, pak nga zgjedhjet. Jo, nuk ka ashtu, nuk është ashtu, nuk është e vërtetë. Megjithatë rrim tek kjo ku jemi sot, tek ajo që thatë ju, më mirë të referohemi sot mes pra të që do ndodhin të ardhmen. Pra asnjëra nga këto dy parti nuk vjen dot mbushtet vetëm me elektoratin e saj tradicionale. Provoi Edi Rama në 2009-ën e provoi edhe në 2013-ën. Nuk vinte dot vetëm me elektoratin. Ai që bën kthesën ka kapërcimin e stekës. Për dy partit, është ai që ne quajmë zakonisht elektorati gri. Kjo bazë sot përfaqëson gati 20% të elektoratit shqiptar, gati një parti politike, 20% është një parti politike. Lulzim Basha jo vetëm që nuk ka mundur të deportojë te kjo pjesë për të kapërcyer stekën, por sot mbas 25 prillit ka humbur shumë terren edhe brenda partisë vet. Një pyetje kam në këtë logjikën tuaj, në 2017-ën dhe në 2021-shin, Partia Socialiste, që duket se ka votat e saj, këto vota janë vota, dhe më dhe Partia Socialiste ka marë të, le themi, të elektoratin gri, sepse jo. Shumë, se në 2013-ën, po mos ishe për lësin, Partia Socialiste, me gjithë pak kënaqësit që mund kishen dhe qeverisës dhe akuzave për korupcion të reale, ose të perceptuar të qeverisës Partisë Demokratike, okay. Nuk të kishen arru do të pushtet. Po në 2017-ën erdi e vetme, dhe në 2021-ën po ashtu e vetme. Okay. Qëfar ka ndodhur, ka marrë elektoratin gri? Jo. Shiko çka bër Partia Apo ka zgjeruar bazën e saj, sepse nëse elektorati ngri e merr dy zgjere të radhazi, logjika thotë I bie që ke zgjeruar bazën tënde. Un pretendoj që kam pak eksperiencë elektorale, se jam marr le të themi 20 vitet e fundit jam marr me eksperiencë. Mund ta thoni pa modestisht elektorale. Shiko çka ndodh. Partia Socialiste ka elektoratin e saj tradicional 600-650 mijë votuesi, ka stabil në çdo kohë, siç ka dhe Partia Demokratike. Stabën në çdo kohë. Do të thënë dy partitë më dha janë në këto kuota në çdo kohë në rang elektoral normal. Okay. Pa manipulime. Partia Socialiste në 2013-ën arriti të bashkohej me partinë Lëvizja Socialiste për LSI-n, krijoi perceptimin e fituesit të sigurt dhe morën elektorat gri dhe nga dhe elektorat PD-s. Okay. Në 2017-ën dhe 2021-shin Partia Socialiste ka kompensuar thesin e vet elektoral nga ajo 600-650 me plus 100-150 mijë vota përmes blerjes dhe ushtrimit të A do të thënë 100 ca mijë që është janë blerje. Janë blerje të votave dhe influenca të pushtetit. Okay. Të pushtetit lokal, pushtetit qendror, punësimet e tjerë tjerë, këto paratë që ndante me tjerë tjerë. Pra është e ka mbushur thesin për të bërë fituese me këto votat që janë. Po që në 2017 Partia Demokratike pati firot e pakënaqësive të listës së përgatitjes. Në 2017 pati firot e listës, jo vetëm të listës që u bë, por edhe të marrëveshjes të bashkëvirësisë me Edi Ramën. Më shumë ka qenë bashkëvirësia. Perceptimi që do, okay. Që dha bashkëvirësia, sepse ishte një dizastër, ishte një shkatërrim ajo e imazhit të Partisë Demokratike. Dhe Partia Demokratike tashmë që ka të elektoratin e vet, 620.000 ka marrë tashti. Nuk arrin dot të kapërcej edhe 100-150.000 vota atyra që I duhet për ta mundur Edi Ramën, për faktin se nuk ka para dhe nuk blen vota. Mund të jenë sporadike nga individ ndryshëm, por jo si Partia Demokratike vetë nuk e ka pasur këtë dhe nuk mund ta ketë. Dhe e dyta, që është alternativa tjetër se o do t'i blesh, o do t'i marrësh me frymë dhe me besim. Ajo që unë ngul këmbë dhe unë që kërkoj që duhet ndryshoj nga Partia Demokratike dhe që them që se bën dot me Lulzim Basha, është fakti që këto 100-150 mijë vota për të mbushur atë thesin elektoral dhe për të kapërcyer stekën, ti duhet ta marrësh nga kjo pjesë gri e 20% të mesit që pyetja atje ku beson. Nëse ky grupim njerëzish do të besonte që Lulzim Basha është ndryshe nga Edi Rama, ti je sigurt që do të vinin në Zoti President 25 prill për të votuar Partinë Demokratike. Pyetja 1 milion dollarësh. Okej. Okay. Besoj unë, se ju më thoni jo, s'është kështu. Nëse Sali Berisha bjem dakord që mund të frymëzoj bazën e partisë dhe mund të prish sekond, dhe mund të prish punë kujtdo
që kandidon për kryetar partije nëse I del kundër, okay. që nuk e bëri me Lulzim Bashën në këtë zgjedhje, ëh. E bëri në 2013 mbajti krah për të, kundër Sokolull Dashit, por nuk e bëri tani. Pyetja që un kam është, çu bën ju të mendoni që pikërisht Sali Berisha do të marrë elektoratin gri që I lipset, I nevojitet Partisë Demokratike për të ardhur në pushtet? Un nuk e di si pushtet kur zoti Berisha është mallur non grata nga Departamenti Amerikan I Shtetit. Shumë drejt. Pyetje drejt dhe ka logjik diskutimi, debati në këtë. Tani janë dy gjëra të ndryshme. Si... Vallen ju e idhni, unë ju ndjek pas. Po, ka dy gjëra të ndryshme si puna e medaljes që ka dy anë. Edhe medalja ka dy anë, megjithëse është prej Floriri. Unë po flas për situatën më të parë emergjente që ka nevojë Partia Demokratike për rigrupimin brenda vetes. Sepse është shkalafitur, themi ne, Partia Demokratike. Dhe ndoshta zoti Berisha, sepse unë nuk mund të zbërthej presje, pikë e presje çfarë mendon zoti Berisha, më unë po bëj një analizë politike në deklaratën e zotit Berisha. Okay. Dhe mendoj që dhe kjo është arsye sepse edhe e kam të prekshme situatën brenda Partisë Demokratike. Një angazhim I zotit Berisha qoftë përmes kësaj deklarate, se nuk e di se sa vërtet do të angazhohet zoti Berisha në atë proces, është pikërisht për të rigrupuar njerëzit brenda Partisë Demokratike. Ndaj u pyeta një gjë të presion, se edhe unë nuk besoj shumë që mund ta bëj realisht. Momenti dytë ose dihet asaj. Se në qofë se vazhdon partia dhe nëse partia formalisht formalisht ndërruhet vetë një proces zgjedhor që të mund të zot Berisha të kërkojë se mund ta bëj nuk e mund ta bëj si me Tritan Shehu në festatën që tha Tritan hapi zyrën sa se erdha. Ishte presidenti partisë kryetare. Në qofë se ky 70% që janë antarët e Partisë Demokratike që s'kan marrë pjesë në zgjedhje, e rrit presionin, Lulzim Bashi nuk mund ta mbajë me zor Partinë Demokratike. Por atë punë është si puna e Dritan Lelit në Vlorë, tha Edi Rama ik, po si uhet? Jo, Dritan, do, jo, bëni, jo, do shkoni si pse në lezi përpara partisë duke bërë protestë, do t'i prizë, do t'i Berisha edhe një herë. Në qoftë se para partisë mlidhen 10,000 si Ipseni, nuk ka, nuk futet më dot Lulzim Basha në zyrë pastaj. Po mlet do të flet në zyrë, zoti ju hapi çelësat e zyrës. Tani po e çuat, po vati diskutimin në çelësat e zyrës, se ka dhe një gjë. Një shteti del garante për partitë politike. Qoftë në rastet kur ju e dini më mirë se unë sepse keni qenë president Republike. Në rast se ka shkelje të statutit të partisë, mund të shkojë dhe gjykata e kthen. Por edhe nëse një parti cënohet dhe dhunohet në integritetin e saj, presioni dhe protesta politike janë mekanizma që s'ja mohojmë dot askujt në demokraci. Siç ka presion dhe protesta ndaj qeverisë, ka dhe protesta në aspektin politik partijak të fjalës. Por ne nuk jemi në këtë situatë, nuk po flas për këtë situatë, se nuk jemi në këtë situatë ende. Unë po flas për pyetjen që thatë ju, pra çfarë mund t'i kushtonte Partisë Demokratike pastaj pjesa tjetër, ë, për a e merr dot Me zotin Berisha. Me zotin Berisha. Tani, unë po flasë në mënyrë shumë të hapur. Sot situata është emergjente, sepse është copëzuar partia brënda vetës, dhe ka nevoj për rigrupim brënda vetës, dhe Lulzim Basha nuk e bëndot, sepse në 8 vitet e qëndrimit ti në kryet Partisë Demokratike, me apo pa dashje, a i ka ndikuar që partia demokratike të copëzohet, të fragmentarizohet.